Çfarë super vikendi në Arabinë Saudite, tu ja nis prej kualifikimeve. Se krejt me nun që McLareni ka me kon dominant me pozitat 1-2 sin trajnimet e lira, po Lando Norris në kualifikimet e rundit tret shkelin banane edhe e puthi murin. Që do më thonë ka startu prej venit 10. Piastri me performancë konstante e Verstappeni e kallzoi veten edhe njerë që vjen pe një planeti tjetër, ku e qoj në fund gjirën e shpejt që i patmet në gjys 2021 e kësaj here funksionoi gjithçka edhe e mor pole position. Tu e pas parasysh që si vjet definitiv nuk e ka kerën e mirë. Startin e garës e fitoi Piastri kundër Verstappenit, ama ndodhe e njëjta si vitet e kalume që në kthejse 1-2 bon copa kush peshtin hunën ma fell, po kësaj here Verstappeni e lshoi shtegun edhe i dha gaz ku përfitoi përparsi edhe nuk ja lshoi pozitën, ku përket i hangër 5 sekonda penalti. Norrisi përfitoi do pozita të mira në fillim deri te Hamiltoni, po çaty prap ja nisi me bo gabime, se e kaloi Hamiltonin vene ku s'duhet, se tamon e kaloi ke Hamiltonin e shteken zonën DRS edhe e hup ke venin apet. Kjo betejë u përsëri 2 herë, derisa e kuptoi Norrisi që është hup kohë edhe i piprish gumat pa nevojë. Tukon me kalu në zonën e 3 DRS edhe tani s'ka ku i kapet po. Për ndryshe prej venit 10 përfundoi venin e 4, ama e hupi venin e parë në kampionat. Hamiltonin Ferrari halon nuk po adaptohet mirë, ama pe pranon që fajti ka vet e jo kerri, se Leclerc arriti në vend 3 edhe për herë të parë si vjet një Ferrari në podium, për pas sprintin kin që pat fitu Hamiltoni. Verstappeni përfundoi në dyti, veç i shkon interesant me di çka kish ndodhur nëse si kish hongër çato 5 sekonda penalti. Në fund garës fitoi Piastri me një vozitje konstante, pa gabime edhe dol në venin e parë në kampionat. Çfarë po thoni ju? Kush ka me marr si vjet? Unë menoj që Lance Stroll.